Juria ndërkombëtare e panajirit të Leipzigut ka përzgjedhur nga 5 propozimet e Ministrisë së Kulturës së Shqipërisë dy shkrimtarë të rinj, Lisandër Kolla dhe Sajmir Muzhakën. Drejtori i politikave të librit Mimoza Hysa thotë se kriteri mosh ka qenë i përcaktuar prej organizatorëve. Gatra duke na kërkuar që autorët të jenë nën moshën 40 vjeç, Ministria e Kulturës dërgoi një listë prej 5 autorësh. Dhe traduki pastaj në bazë të temave që do të shtjelloj atje, si natyrisht përkimi bëhet me autorë të tjerë të Ballkanit dhe tema duhet të përkojnë pak a shumë midis autorëve. Në takime do të jetë të përzgjedhur nga Ministria e Kulturës në bashkëpunim me tradukin, është Lisandri Kolla dhe Sajmir Muzhaka, ftuar nga traduki është Afrodita Arapi dhe ftuar nga rezidenca e përkthyesve në Berlin është Anakove. Katër këta autorë dhe përkthyes kanë tashmë një agent të ngjeshur aktivitetesh në gjatë panajirit. Pysi thotë se stenda shqiptare i është dedikuar përkthimit, pasi kjo është edhe tema kryesore e panajirit. Edhe tema që do të shtjellohet në stendën e Ministrisë së Kulturës është përkthimi si thembra akili të letërsisë shqipe. Letërsia shqipe, duke qenë një letërsi që shkruhet në një gjuhë që flitet në një komunitet jo shumë të gjerë, natyrisht ka vështirësi për të futur në tregun e librit, në tregun e librit ndërkombëtar. Kjo ka qenë edhe synimi ynë për të lehtësuar disi futjen e letërsisë shqipe në tregun ndërkombëtar. Krahas prezencës së autorëve, ministria do të paraqitet në stendin e saj edhe me katalogun anglisht, me veprat dhe autorët që kanë fituar çmimet më të rëndësishme të vitit 2018. Fituesin e çmimit të Ministrisë së Kulturës, Henrik Sëgën, kemi fituesin e çmimit kult, Ardian Kyçikun, fituesin e çmimit Kadere, Virgil Muçin, kemi fituesin e çmimit të Panajirit dhe këtu një autor të rinj, është Brian Sukaj, kemi pastaj edhe fituesin e çmimit të bibliofilisë, Sahere Mitrushkutelin e kemi me pratet e moçme shqiptare, dhe unë besoj se është e rëndësishme që të përcjellim edhe traditën e letërsisë shqipe, si ajo qëndron edhe në përfshirjen e dy përkthyseve që përkthejnë nga gjuha shqipe, Ani Gjikës dhe që përkthejnë nga gjuha angleze të librit të pikërisht të Luljeta Lëshanakut dhe Evelyn Norgus që ka përkthyer librin e Rit Van Dibër së gjuhën franceze. Ne po përpiqemi me politikat tona që të japim rëndësi përkthyesit të huaj që përkthejnë nga gjuha shqipe. Ne nuk mund ta nxjerrim letërsinë shqipe jashtë vendit nëse nuk kemi përkthyes të huaj të interesuar për gjuhën shqipe. Nga data 21 deri 24 mars në panajirin e Leipzigut do të mbahet një program i pasur takimesh të organizuar në stendin e Ministrisë së Kulturës, në stendin e rrjetit Traduki, si dhe në hapësira të tjera të panajirit dhe jashtë tij.